Bashkë, desa na nejt në burg, për respekt që asaj kafës që kena nejt në burg me i vend, sa është veni më i keq, a kupton spitali sa është asnjë gjë para burgu, se spitali di se vdes, ik në pjellë nënës tane, po burgu je i gjallë për gazepi. A Po kupton pse leshat, okej, një pyetje tjetër kam. Pse leshat po banditin? ti i lirë. Çat banditin për shembull si thot ti, a ta merr mendja se çaj banditi më del mu përpara? A? A ta merr mendja se çaj banditi ma trim se unë? Nuk e di, o shok, a është ma trim a s'është, tash se unë s'muni masa kupton trimërinë e njëri tjetrit, ti ki Po a qenë ta në merr burg, mendja e se çaj banditi me të vërtetë a trim o vëlla? Ti A? ki qenë në burg, a kupton, ki qenë pjesë tonë, nuk është se s'ki qenë. I ki ra, kupton, njerëz që k- ka që qenë bole shula. Tani, jashtë Jo ashtu më vëlla, po pse janë. se ka ra të Po, njerëz, unë i kam ra tanë burgjeve shqiptare, o jashtë, pishtanëve. jashtë, jashtë koha flet vetë, ai tu kuptu vëlla. Rëp, po s'ka që flet koha vetë, o pisha si gjë, se unë u Tash spura ti prese. duhesh, o plak, ti duhesh mi u tregu njerëzve me fakt. Po rëp, ti u A tregoj për kupton? 20 orë fare, 7 minuta kom duhet mu mi tregu njerëzve fare, por problemi është sepse unë mund shkem psikiatri në për burgje, për shar, tu në Londër të them i gja, tu merr shqiptari më të mirë, mbyllë me motrën e vet në shtëpi bari më më para më para lind motra fëmijë se sa se sa del bari. Gjo mu këtu s'ka beso fare. Tu ja fut vllai vllai, tu ja fut kushuri kushuririt. Për zotin, Po. vetëm ha ti vetëm atë po me them. provu botën. Hajde Qa në po them Londër, unë, gjej sekond, gjej sekond, gjej sekond qa po them unë. Unë po them pra qa jonë që të në TikTok, 90 e kusur për që një mi u qi motrat, mi u qi familjen pjellë, qa hynë që të në live, se bëjnë live. Njoni ma pjellë mut, këtë qa hynë me mu në live, se ma bëjnë ma qujnë në lule, ose më shkujnë në koment pozitiv, që ta flas për këto që janë tiktokera, si puna jote e emja, këtë për servilizën, vdek familja me mujt, më fusin këtë që të më poset o shoku, ma mbyllin që të poset, edhe sikur s'ka ndodhur asnjë sen, a kupton? Blej që aty në poset, vdes që aty. Për Po, shpyr, pra. lutën krejt, ulem dark krejt bashkë, a kupton? Zënë, nuk janë me njëri tjetrin, po me menje, a kupton janë krejt bashkë dhe lusin zot, o zot kur do bie në burg, kujt do kush do ja fusë në i thik, kush do alehet vdekë ma djalë. A kupton se jo ka marrë audiencën, janë arpshima. E qa hynë me mu shto hynë për me marrë çik vëmendje, a kupton? Për me kap në i views, Po, për unë me ti kap ta në merr me thonë në viti për gifter, që unë kam shumë njerëz që më gjujnë kundra, se unë si servilizëm gifterave. Thonë hajde se gjujnë me fajin kundra se fari i shan gifterat. A i të kuptu? Unë di këto pillë moda, më ki po, unë sy mas një, unë hy gjithë ditën, a kupton? As si lojës bëj mas njënin, se s'kam, nuk hyj mas një, me kozak, me asnjë, i kam bë dalje krejt, me gres, me varikarsa, me çaj janë këta, nuk du m'ja u dit hiç për ta, i shi moda që të rri, o zysha, po zemra. Okej, zysha, se erdha. E ke parasysh me çaj janë të këtu nuk hyj më fare, ja shi rob bill, dale vidhi o plak, dal vidhi, ko mbyll TikTokun, do kujtojnë se nasha unë rri, a kupton kot, rri fle gjumë. Kujt di tu se çfarë punë bajnë? A shkoj shes mall, a shkoj e vidhi, a i vej gjop në njërin, ta garbis në njërin. Pse këta kujtojnë se pres ka TikToku, a? Po me prit nga TikToku shok kisha vdekur, kisha marrë fund. Jo i tham Klajdit ose ne shoku tjetër që kam shok, a.